Gjatë emisionit prime time të Bora Zemanit, Qerion Topi ftuar i radhës ishte fituesi Big Brother VIP 1 Ilir Shaqiri. Pjesë e intervistës me pyetje të drejtë për drejta ishte dhe diskutimi shumë përfolur i Ilir Shaqirit me Albinakon. Bora ka bërë një shpjegim të shkollës së baletit, pjesës së cilës ka qënë edhe ajo vetë. Pozicioni më i rëndësishëm ka qënë, tha ajo, leva e mesit, që do të thotë balerini më mirë pozicionoi atje. Sa ka që Ilirit nuk ka nguruar dhe ka pyetur direkt, a ke qënë ti Bora në atë pozicion? Jo, shpret, ajo, prandaj e lash si shkollë. Çka do thotë se profesioni balerinit nuk ishte më i miri për Bora Zemanin? Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.